Spori të flasim për ndotjen e ajrit në kuvendin e Republikës Kosovës, si deputet kuvendit, e nuk kemi në gjendje të mbajmë ajrin e pastër brenda në salën e kuvendit. Në parlament ndotet hapsira e përbashkët çdo dit nga pirja e jashtëligjshme e duhanit. Do më thënë, këto sot që ka po e bojmë ne, është në fakt absurd, mundet më marë si këshil nga ministria ose nga qeveria, masat mbrojtse, por spori nena ka humbë kredibiliteti me full për ajrin e pastër, për deri sa rrim në një hapsirë të kontaminuar atje lartë, dhe për deri sa unë të njëjtën e ndjej edhe koridoreve të Parlamentit Kosovës që tregon se edhe në përzyra, ko pas kohe, thehet ligji duhanit ose pihet duhanit.